Në guidën turistike të qytetit të Shkodrës, përveç Muzeut Historik, Kalas Rozafa apo Muzeut Kombëtar të Fotografisë Marubi, përfshihet edhe Muzeu i Dëshmisë së Kujtesës. I hapur në mjediset e ish degës së punëve të mbrëmshme të periudhës komuniste, ky muzeu është unikal në Shqipëri, pjesë e dëshmisë së identitetit të qytetit më të përsekutuar gjatë viteve të regjimit komunist. Së është një muze tipologjik që nuk gjendet në asnjë vend tjetër të Shqipërisë, sikurse e thash më herët, dhe gjithashtu ka një vlerë mjaft të madhe didaktike, pedagogjike dhe për brezin e ri për të mësuar se çfarë realisht ka qenë komunizmi, cilat kanë qenë pasojat. Në Muzeun e Dëshmisë së Kujtesës janë ruajtur qelitë e ishte burgosurve, vendet e torturave dhe marrjes në hetësi, por edhe vuajtjeve dhe qendresës e elementëve antikomuniste të këtij qyteti. Në pavionin e dytë të muzeut janë ekspozuar foto të qindra ishte burgosurve politik, si dhe të pushkatuarve gjatë viteve 1944 deri në vitin 1990, kur edhe u rrëzua regjimi komunist në Shqipëri. Shkodra ka pasur mesatarisht një numër që afrohet 3000 të burgosurve politik, ka pasur edhe të ekzekutuar me ose pa gjyqje, pothuajse një shifër e saktë që është 601 veta, ku midis tyre 61 kanë qenë klerik të gjitha feve. Specialisti i muzeut Geraldo Nikiari thot se në burgjet e shumta të këtij qyteti, sipas kërkimeve, kanë vdekur gjatë marrjes në pytje apo torturave 138 persona kundërshtar politik të regjimit. Muzeu është një nisëm lokale 8 viteve më parë, po me përmasa kombëtare përsa i përket përmatje dhe qëllimit të ti, qka bën atë mjaft të vizitushëm nga vendasit dhe të huajt, thot përgjegjësi i muzeut Pierin Mirdita, i cili shton se janë vetë qytetarët e Shkodrës konservuesit dhe pasuruesit më të mirë të këtij muzeu. Muzeu është i mishruar, mund themi, me qytetin dhe të gjithë ne kontribuojmë për ta mbajtur këtë muze, duke pas parasysh se muzeu pastaj është edhe, mund themi, çështje identitare për vetë qytetin e Shkodrës. Muzeu në një të ardhme të afërt besoj që me mbështetjen e bashkisë Shkodrës do të ketë një projekt të ri. Si të gjithë muzeet, edhe Muzeu i Dëshmisë së Kujtesës në Shkodër sjell pamje nga e kaluara, thot Pierin Mirdita, por nga një e kaluar që nuk duhet harruar për të mos u përsëritur.